Burhan Isufi nga Verbica e Zhegovcit po bëhet me shtëpi të re. Ai me familjen e tij deri tash ka jetuar në gjendje të mjerueshme banimi. Komuna e Gjilanit së bashku me donatorët vëllezrit Burhan dhe Basri Hyseni vun sot themelin e ndërtimit të shtëpisë. Kam jetu u kushte vështira, më ka pikë shtëpia, më të naund. S'kam pas kam ja mojt. Çfarë bëj këtu kam jetu? Për parimin shritje jetim i vetëm. Jetim jam rriti vetëm. Donatori Burhan Hyseni shprehu knatësin që pati mundësi t'i ndihmoj kësaj familje, ta se do të vazhdoj edhe më tutje me aktivitetet të tila. Se ke mundësi po, shisho, me vlave në tem, me Basrin, sigurisht nëse ke mundësi vazhdojmë. Kryetari Komunës së Gjilanit Lutfi Haziri i falendroi vëllezrit Hyseni për këtë donacion i cili vjen pas organizimit të mbrëmjes humanitare pak nga ne shumë për ata, në nëntor të vitit 2014. Ne do të vazhdojmë me aksionin solidar falë donacioneve që po vinë si njerës si Burhani dhe familia e ti që ndajnë nga pasuria dhe nga tornat e familjes për të ndihmu familjes kamlure. Nga fondi komunës ne jemi në rindërtim të 38 objekteve, do të vazhdojmë qirat për 40 familje dhe naturisht edhe 6 shtëpi pritën gjatë verës të fillojnë ndërtojnë dhe 6 përfitus tashmë janë vetëm zgjedhën. Do të konkretizohen gjatë javën vijem. Në mbrëmjen humanitare pak nga ne shumë për ata të organizuar në përkujdesin e kryetarit Hazire, u premtua ndërtimi 11 shtëpive, ndërsa pas kësaj u lajmruan edhe 26 donator të tjerë duke u trefishuar premtimi publik.